ndjekin nga e gjithë Shqipëria ose diaspora. Siç kemi njoftuar edhe publikisht ditën e djeshme, sot, me që kishte seancë plenare, kemi vendosur që t'jemi përpara parlamentit për të thënë deputetëve se nuk janë përfaqësuesit tanë dhe se çdo seancë parlamentare duhet pezullohet deri në një moment të dytë, për shkak se populli është në rrugë. Bravo! Në protestën e ditës sotme kishim lajmëruar qytetarët që të pajiseshin me vezë dhe miell, me qëllim bërjen pistë të deputetëve që nuk përfaqësojnë votuesit, por krimin organizuar, oligarkinë dhe kryetarin e partisë. Një grup prej nesh i cili ishte mbledhur më herët pranë parlamentit, ishte ulur në një kafene ku po priste orën 10 për fillimin e protestës. Në atë moment papritur shfaqur ish ministri i drejtësisë, i akuzuar për blerje votash në Tipër. Tu emri, Ulsi Manja. Konkretisht në dosje 184, Ulsi Manja, së bashku me bodyguardet e tij. Në atë moment protestuesit kanë reaguar dhe më pas janë dhunuar nga policia private Ulsi Manjës, ku njëri prej protestuesve dyshohet se i është thyer hunda. Që në këtë moment dukej sikur sot policia kriminale ishte bërë gati për dhunë dhe arrestime ndaj qytetarëve. Më pas arrestimit të djemve, protesta vijoi normalisht, sigurisht, me qytetarë të revoltuar për shkak padrejtësisë që kishte ndodhur. Kjo vijoi derisa në një moment qytetarët, të cilët ishin ulur pranë parlamentit, filluan të dhunoheshin nga policia në mënyrë të menjëhershme dhe jo proporcionale. Turp! Policia e shtetit ndërhyri me dhunë. Policia e shtetit ndërhyri me dhunë, me shkopin gome, gaz lotësjellës, pepper spray e me radhë, duke shpërndar qytetarët dhe duke arrestuar shumë prej tyre. Dita e sotme na tregoi se kryeministri Rama dhe shteti i tij kriminal i është sosur durimi. Ai po tenton me çdo kusht që këtë protestë, e cila ka qenë një protestë shembull për sa i përket qytetarisë, etikës, kreativitetit dhe nivelit të lartë të demokracisë, ta bëj pis. Pikërisht në këtë moment ne do t'i themi se kjo protestë është gjëja më e bukur që i ka ndodhur këtij vendi dhe do t'jemi këtu derisa ti të largohesh në mënyrë paqësore dhe qytetare. Nëse argumenti juaj është dhuna, argumenti jonë është rezistenca dhe qëndresa. Ne nuk do të dorëzohemi, nuk do të bëhemi si ju. Dhe një mesazh të fundit, ne do të vazhdojmë protestën këtej e tutje në mënyrë paqësore, këtu në bulevard, si çdo ditë, derisa të fitojmë. Faleminderit. Dorëçi!